ngjarja e ndodhur në Durrës ndaj avokatit Lia Lia është një ngjarje e rëndë, ngjarje e pazakontë dhe këto veprime për mua janë të dënueshme dhe unë dënoj ashpër veprimin e djalit tim Mondvoga, të cilët ka kryer këtë akt të shumtuar ndaj një avokati të nderuar Lia Lia. Unë Lia Lias, avokati i nderuar, familjes avokatit Lia Lias, të afërmit të tij, si dhe opinionin publik, i kërkoj falje në emër të familjes. Për arsye se djali im nuk ka qenë i tillë dhe nuk është i tillë, por është i shtyrë nga një prokuror kriminal, hajdut, Arjan Doj, i cili i ka shtyrë djalin tim për të kryer këtë akt të shumtuar. Me këtë prokuror jam në gjyqje ka 10 vjet. E kam denoncuar për vjedhje, për korrupsion, për veprime antiligjore. Kam bërë kërkesa, letra të gjitha instancave shtetërore, deri në ambasadën amerikane, po për këtë prokuror, por asnjë lloj veprimi nuk është marrë mbi të. Është një prokuror që është gabim në organet e drejtësisë. Është një prokuror që përkrah vetëm kriminalet. Është një prokuror që ka gjetë djalin tim që e përdor për mash dhe e shtyn në krime, e përdor për të fortë dhe e përdori edhe me këtë veprim të avokatin nderuar Lia Lia, quni Mondvoga, ka pas shokë shkolle, dhe gjithmonë i kam thënë që të largohet prej këtij personi se mos më duket njëri i mirë. Por ai nuk hoqi dorë. Nuk hoqi dorë nga Arjan Doj. Arjan Doj arriti të shtyjë djalin tim Mondvoga, të masakroj familjen e vetë, vllajën, motrën, nënën, arriti deri atje që mori gjithë pasurinë, lokalin që kishin bërë familjarisht, dhe sot ekziston në hipotekë tek familja Arjan Dojës. Ai e mori këtë duke bashkëpunuar fuqishëm me shokët të tij, prokuror dhe gjyqtar të pamoral, të cilët i blende me lekë. Mu më humë të gjyqim, fitote Arjan Doj. Veprimet e kryera edhe ndaj Lia Lias, avokatit ndërruar, që ndodhi para dy ditësh, me djalin tim, Mondvoga, i cili i shtyrë nga Arjan Doj, kërkoj edhe një herë falje publike për arsye se unë nuk jam i atill familje, nuk i kam mësuar fëmijët me këtë edukat, por vlen të se të theksoj dhe kërkoj nga organet e drejtësisë, kryesisht nga kryeministri i Shqipërisë, kjo çështje të zbardhet deri në thellohet në mëtej ndaj Arjan Dojt, qoftë edhe djalit tim, që është viktimë e Arjan Dojt, është i paguar, të zbardhet. Në rrasë se nuk zbardhet, unë do me Arjan Dojt, për veprimi që kam bënë ndaj avokatit Lia Lia, që ka shtyrë qunin tim për ta kryer këtë veprim, unë do bëj vetë gjyqësi.